Përshëndetje të dashur nxënës, ja ku po takohemi përsëri. Unë jam mësuesja Suzana Gjemali. Së bashku do të zhvillojmë një orë mësimore nga lënda edukatës qytetare. Njësia mësimore është prodhime, por që sot do të bëjmë përsëritje apo ushtrime në faqe 122 në librin Edukata Qytetare 5. Pra, së bashku me librin ju nevojitet edhe lapsi normale dhe goma. I morët mjetet, jemi gati, mund të vazhdojmë. Pra sot në zënës do të bëjmë përsëritin e mësimit, prodhimet. Ju tashmë e keni mësuar, ne do të bëjmë një përsëritje të vogël, rrëth prodhimeve, qëfar është mësuar, pas taj në faqen 122, do të punojmë ushtrimin. Do të zhvillojmë mësimin me anë të pyetjeve. Ç'është prodhimi, ju kujtohet? Ç'është prodhimi nxënës? Prodhimi pra është proces i krijimit të mirave materiale. Ja, këtu e kemi një proces se si prodhohen të mirat materiale. Pra ky është prodhimi. Pyetja e dytë, si e siguron të njeriu ushqimin në kohët e lashta? Ka pas prodhim? Në kohrat shumë të vjetra, në kohrat antike? Si e ka siguru njeri ushqimin? Njeriu në kohët e lashta e siguron të ushqimin duke vrarë kafshët të egra, ja, pra, kryesisht nga gjahu kanë bjetuar apo kanë jetuar. Por, duke e parë nevojët, njerëzit kanë dyshuar, kanë bërë shumë gjëra. Që bëri më vonë njeriu, pra, nevoja e shty njeriu që të bënd, të përparaj, të ndryshoj mënyrën e jetesës, që bëri më vonë njeriu, sepse nuk jetohet vetëm nga gjahu dhe nga të ushqemi me mish. Që bëri më vonë? Punoj tokën. Ja, pra, e pa që nga toka mund të nxjerr shumë gjëra, shumë ushqime. Pastaj, i zbuti kafshët dhe i rriste kafshët. Filloj të prodhante veshje, pa kur vinte moti i ftohtë, veshje duheshin, ushqime, por edhe vegla pune. Cilat vegla pune? Kryesisht, veglat e punës për të punuar tokën. Pra, këto e në ndryshimet që i ka bërë njeriu kohë pas kohë, me kalimin e kohës. Pra, ka prodhu, pra, ç'është puna prodhuese në nxënës? Puna prodhuese është puna njerëzve për të prodhuar gjëra për jetën e tyre. Pra, prodhimet janë punë prodhuese. Pra, prodhimet mund të jenë bujqësore, por edhe industriale. Të ndalimit e prodhimet bujqësore. Që janë prodhimet bujqësore? Vetë fjala po thotë. Prodhime nga bujqësia. Prodhimet që njerëzit marrin nga arat, pemishtet, serat, vreshtat, janë prodhime bujqësore. Ja, këtu kemi plot prodhime bujqësore në një pamje të bashkuara. Që janë prodhimet industriale? Pra, këtu ishin i pamë, që kanë prodhimet bujqësore, tani prodhimet industriale. Nëse e lidhim pak, pyetjen fjalën me njëra tjetrën, atëherë prodhimet bujqësore nga bujqësia, prodhimet që mirën, pra prodhimet industriale, prodhimet që mirën nga industria, pra që dalin nga fabrikat, punishtet, minierat, janë prodhime industriale. Ja, pra këtu i kemi disa mjete që janë prodhuar në industri. Si prodhohej para revolucionit industrial, pra në kohrat e vjetra, me një nuk i kanë pas makinat e përsosura, si punoj. Dikur prodhimet bëshin me mjete primitive. Ja, pra e shini, me mjete primitive, shumë njerëz në një vend për një punë, ndoshta fare të thjesht, por shumë e rëndë. Si prodhohet pas revolucionit industrial zënës? Tani për të prodhuar përdoren teknologji të reja. Pra tani teknologjia pothuajse ka zëvendësuar njeriun me robot. Një makinë do shta kryet për 2 ditë, 3 ditë.
çfarë prodhohet kryesisht në punishtet e Kosovës, sepse dihet që industria në Kosovë është shumë pak e zhvilluar apo fare, zakonisht punohet në punishte, prodhohet në punishte, atëherë çfarë prodhohej kryesisht në punishtet e Kosovës? Në punishtet e Kosovës prodhohen tekstile dhe materiale ndërtimore, por edhe gjëra tjera, po kryesisht më së tepërmi tekstile dhe materiale ndërtimore. Çfarë prodhohet në zonat rurale të Kosovës, por edhe çdo kohë në zonat rurale, çfarë mund të prodhohet? Prodhohet qumshti, gjalpi, djathi, kosi, mishi, leshi, e shumë gjëra tjera. Pra, prodhimet buqësore janë më të zhvilluara se sa prodhimet industriale në Kosovë. E tani kalojmë nxënës në faqen 122 të ushtrimet. Ushtrimi 1 shkruani disa prodhime buqësore dhe industriale. Pra në vendet pranë prodhimeve buqësore duhet të shkruani prodhime buqësore, ndërsa në vendin pranë prodhime industriale duhet të shkruani prodhime industriale. Unë pak për t'ju lehtësuar kam bërë një kuti me prodhime të përziera. Ne këto prodhime do t'i ndajmë cilat janë bujqësore, cilat janë industriale. Fillojmë nga e para, patate është prodhohet në industri apo në bujqësi? Dihet pra, patatja në bujqësi. Këpucë, mund ta marim nga arat, jo, është prodhim industrial. Këpucë, rrosh, bujqësore. Domate, bujqësore. Libra, ku prodhohen librat? Në fabrikë, pra në industri. Gruri, bujqësore. Mjete pune, industriale. Tavolina, industriale. Biskota, në bujqësi apo industriale? Industriale. Misër, në bujqësi. Kungull, bujqësi. Dollape, industri. Por ju mund të shkruani sepse keni vend mjaft aty, mund të shkruani edhe më tepër prodhime bujqësore, lloje të ndryshme të pemëve dhe perimeve, si dhe prodhime industriale. Unë i kam marr vetëm disa sosh. Kalojmë te ushtrimi 2 që duhet pak të mendoni. Thot, mendoni dhe shkruani, a janë më kualitative prodhimet vendore apo ato që vijnë nga jashtë? Në çka mendoni nxënës? Më shumë janë prodhimet vendore janë më kualitative apo ato që vijnë nga jashtë? Çfarë mendoni nxënës? Besoj që jeni të pajtimit me mua. Kualiteti nuk mungon. Si prodhimet vendore, edhe ato që vijnë nga jashtë janë kualitative. Ne duhet të konsumojmë sa më shumë prodhime vendore. Pse? Sepse përfitimi kryesor është shëndetësor. Përfitimi kryesor, shëndetësor i ushqimit të rritur në vend është se është më i freskët. Fruta dhe perimet fillojnë të humbin vlerat ushqyese brenda 24 orëve nga marrja e tyre. Pra, kur i këpusim, deri 24 orë, pas 24 orëve, ato fillojnë të humbin vlerat ushqyese. E dije sa është rruga gjatë nga jashtë deri sa të vinë në Kosovë. Kështu që prodhimi më i freskët është më i shëndetshëm, pra është më i freskët prodhimi vendor, për atë duhet ta konsumojmë prodhimin vendor. Përveç kësaj, ushqimi i rritur në vend zgjidhet në kulm të pjekjes, pra jo më herët, pra në kulm të pjekjes kur është i dendur me lëndë ushqyese. Ja, pra përfitim shëndetësor kemi shumë nga prodhimet vendore, atëherë ne duhet t'i konsumojmë sa më shumë ato prodhime. Atëherë nxënës, erdhëm te fundi kësaj orës, besoj që ju kujtuan gjërat, i përsëritëm u kënaqëm në këtë orë. Atëherë jemi te detyrat e shtëpisë. Detyrë shtëpie keni nga fletoria pune edukatë qytetare 5, faqe 27 dhe 28 të plotësoni kërkesat e detyrave. Më pas, detyrat i dërgoni në mënyrë elektronike te mësuesja klasës. Deri në takimin e radhës, miru pafshim.